shëndetësisë, këtë vitë për shkak kemi një projekt me ministrin. Karrocën që e përdori për disa vjet, e hoqi nga përdorimi. Blerim Kryeziu atë zëvendësoi me një të ri, që së fundmi i erdhi nga Zvicra. Rrotat si bajshin, rrugëve, o rrugë të këqijas, dhe të është që shumë më mirë, më stabil. Si kjo, ka edhe 17 të tjera që do të shpërndahen e që i soli shoqata sytë kërkojnë dritë nga Lucerni për personat me nevoja të veçanta të Suarekës. Kryetarja e kësaj organizate thot se ka një arsye të veçantë pse po i ndihmon këta njerëz. Është një kategori që është me të vërtetë e ndihshme, kur dëse një pajisje kërkohet këtu dhe nuk është e vështirë. Të gjihet atëherë ku lumtojmë atje dhe pajisjet i marrë mjellë pi donatorve zvicran, ka pajisje që duhet mi pagu. Por këtë donacion është falëndrues kryetari shoqatës së hendikosit në Suarek, Recep Kuçi. Këto donacione që vin nga Zvicra dhe Austria janë më të mira, ose janë si kualitet, janë më të mira karrocat. Dhe ne mundohemi me i dhonë prioritet persona me aftësitë kufizuara, që shkojnë në shkollë, dalin aktivitetet të ndryshme. Ka 5 vjet që kjo organizat bashkëpunon me këtë qendër, andaj përfituesit e mohershëm shprehen të kënaqur me cilësinë e këtyre karrocave. I ka rrotat e mira dhe pozita e shpinës është më e mirë këtë karrocë. Si këto karrige me rrota, janë edhe 40 të tjera që pritet të mbërrin ditëve në vijim e që do të shpërndahen edhe në përpjesë tjera të Kosovës.